Tani por Instagram. Nëse jam marrë në genës, ti do që ta menaxhoj për shumë familja, nëse të ka kohë motra jote që të merret? Jo, jo, vazhdo me rutinë. Qose s'merret një, le të vazhdojmë kanë ata jo. Nuk do që të merret familja, domethënë. Jo, ta mbaj vetëm topin, nëse është. Vetëm topin. Siç është, siç e folme, siç e filmosme. Ok, mirë, të da se mund tjetë dhe kjo opcion që ta ketë dikush i sigur, do më thënë, një njëri i besushëm për ty. Më ty të besoj. Ok. Se ku janë, se ku janë. Korrekt me... Korrekt të lënë, pra, unë besoj ty.